Sa ishte studente, kishte nisur edhe punën praktike. Lendita Murati i a doli që më pas edhe të punsohet në kompaninë e produkteve të mishit Apetit. Studentat e ri mund të vinë e Apetit SHPK të vjojnë praktiken dhe të fitojnë një horit e mdo për ushqim. E pikërisht për të sjellë këto përvoja në Universitetin e Mitrovicës, Isa Boletini, për herë të parë u organizua panajiri për punë dhe karrierë. Kjo është një mundësi shumë e mirë për student që ato në teorike që ka e mësuj në universitet me zbatun praktik. Drejtuesit e universitetit e mirë pretën këtë organizim. Është një përvojë re, është një mundësi vendosjes së komunikimit në mbledh fakultetet dhe biznesit dhe identifikimit të nevojat të njëjtë tjetrit. Mbështetëse e kësaj ngjarje është edhe organizata gjermane GEZ. Dhe kisha lut studentave që më shfryzu rastin që sot me bisedu me të gjitha kompanitë që janë këtu pjesëmarrëse sot, për arsye se kjo është një mundësi shumë e mirë që gjatë pushimeve verore për shembull të paktën me përfitu një praktikë. Ndërkohë, drejtuesit e bizneseve që paraqitën punën e tyre në Universitetin e Mitrovicës treguan se sa e nevojshme është praktika për ta. Shkenca të bëjë një përvojë praktike të lidhen në zëjeti dhe studentat nesër kur të kryjnë një shkollë që të dinë edhe pajisje teknike që kanë ato. Në këtë panajër, organizata gjermane për bashkëpunim ndërkombëtar GEZ premtoi mbështetje edhe për vite tjera për studentët e Mitrovicës.